Mirë të dashur miq që shfolë shumë në rrjetet sociale, tani dihet që lajmi merr dhën edhe në për këto profile siç ka Gjasulo, që nga ndonjëherë janë me emra fallcu, pastaj fillojnë dhe thonë ç'ky vi përmbar. Edhe është folur shumë emocionuar. Është folur shumë për këngën e Elajda Danit, këngën fituese të edicionit të 53 të Festivalit të Këngës në Radio Televizionin Shqiptar. Po çfarë po ndodh në fakt me këtë këngë dhe mbi gjitha me përfaqësimin e Shqipërisë në Festivalin Evropian të Këngës që këtë vit do të mbahet në Vienë në kryeqytetin austriak në muajin maj. Për të kuptuar më shumë, kam të ftuar në studio zotin Martin Leka, drejtori përgjithshëm i Radio Televizionit Shqiptar. Mirëmëngjes zoti Leka, mirë se keni ardhur. Mirëmëngjes, mirë se ngjeta. Faleminderit shumë që mirëmëngjes drejtor. Mirëmëngjes Sulo. Mirëmëngjes të keqen. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Pikë së pari je drejtori më i mirë njëherë që ta dinë të gjithë. Pikë së pari, dhe së dytë sot do shtjellojnë të gjitha çështjet. Ta dinë një herë mirë këta që shkruajnë lart e po. Po se çfarë s'kan thënë dhe kanë zakon shqiptar. Thonë. Po, Sulo është mjeti më i mirë për ta filluar ditën bukur. Faleminderit, Xham, faleminderit. Kështë folur shumë, drejtor, për këtë çështje, naturisht që përgjithsisht këto lajme pastaj amplifikohen në përmasa dhe shkëputen krejtësisht nga realiteti. Kështu që shumë e rëndësishme që ju sot na jeni bashkuar dhe unë i falenderoj për të vënë pikat mbi i edhe se thuash institucionalisht mbi këtë çështje. Çfarë ka ndodhur konkretisht? Përse zoti Shllaku, pra kompozitori i këngës, duket se është tërhequr nga kompeticioni i Eurovisionit? Ka patur një spazm mediatike, sigurisht. Kjo tregon për vlerat që ka festivali i këngës në Radio Televizion dhe unë e quaj gjë pozitive. Edhe interesin e madh mediave brenda dhe jashtë Shqipërisë lidhur me këtë qëllim unë e shoh pozitivisht. Pavarësisht shumë komenteve nga më të ndryshme që mund të bëhen, është rasti, prandaj kam ardhur sot në respekt të gjithë shikuesve dhe dëgjuesve të Radio Televizionit Shqiptar për t'ju thënë të vërtetën. Gjatë tyre ditëve kanë qarkulluar shumë të vërteta, madje dje në një bisedë me një nga gazetarët e cila pretendonte se ka disa të vërteta, unë i thash që e vërteta është një dhe atë në çdo rast të vërtetë ka vetëm një. Të tjerat janë komente mbi të. E vërteta është që festivali i këngës në Radio Televizion si vjet ka qenë një ndër festivalet në mos unë vazhdoj të theksoj festivali më i mirë që është bërë të e nëmin, qofë nga pikpamja e produksionit, qofë nga pikpamja muzikore. Si përfundim, doli një këngë fituse që për hitës vërtetës është subjektive për çdo njëri, dikujt i pëlqenë këngë nga parë, dikujt e fundit, dikujt e shtata, etjere, etjere. Brenda gjithë ti subjektiviteti që kemi ne për një krim, qoftë artistik, qoftë letrar e tjerë e tjerë, qoftë të pikturës, ne jemi para një fakti ku kënga fituese është kënga diell ose të kërkoj me tekst të Sorvel Marsit, muzikë të Aldo Shllakut dhe kënduar nga Elajda Dan. Është bërë zakon që shpesh evidentohet ose përfaqësohet kënga me këngëtarin, por këta janë komponente këngës. Komponente këngës janë disa, është kompozitori, është këngëtari, sigurisht është tekstuesi, orkestruesi, është produksionin në fund që bën të mundur sigurisht dhe mua personalisht më ka pëlqyer kënga, por duhet të themi që në rrjetet sociale ku njerëzit guxojnë pak më tepër ka patur kontestime dhe dikush edhe nuk e ka pëlqyer. Është e drejtë atyre siç e shprehët, siç e shprehët edhe ju, po. Unë për Elajdën kanë qenë të gjithë dakord. Absolutisht. E meriton. Tani problemi është se edhe mua kënga më ka pëlqyer aq sa ndjej dhe marr veshun muzikën, ka pasur të tjerë specialistët sidomos që thonë që ka patur probleme në fragmentimin e muzikës, janë terma të muzikës që unë profesional. As nuk dënjoj të hyjë
të tila terve, thonë që ka pasur brenda këngës tre melodije tjera tjera, por kjo nuk ka farë rëndësi për mua. Kënga doli fituesa dhe si e tillë, sipas rregullorëve të festivalit dhe rregullave që ka patur tradit tashmë Radio Televizioni Shqiptar prej vitesh, shkon konkuruese e Shqipërisë në Eurovision. Megjithatë, lejo më falni që ju ndërpres, me disa ndryshime, të cilat mbi të gjitha janë teknike për t'u përshtatur dhe harkut kohor të këngës, si është 3 minuta në Eurovision, nuk mund të jetë më gjatë për shembull. Të dua të sqaroj. Kënga pasi shkon në bëhet gati për Eurovision, ka disa parametra teknik dhe profesional, të cilët duhet të zbatohen rreptësisht nga pjesëmarrësit. Në këtë kuadër, u është bërë ditur, sidomos kompozitorit, po edhe këngëtarit të gjithë të tjerëve, që kënga duhet në limitet e kohës 3 minuta, duhet të vendoset nëse do këndohet shqip apo anglisht, nëse do këndohet edhe në gjuhë tjetër, fjala vjen, nëse, ashtu si që edhe disa parametra të tjerë, që janë përgatitja videoklipit dhe kartolinës, janë njësër problemesh të cilat duhet të zgjidhen nga produksionit që në këtë rast është Radio Televizioni Shqiptar. Për të eliminuar çdo të papritur, çdo gjë ka rregulla që përfaqësojnë një shtet në Eurovision. Rregulli numër 1 është që çdo autor, përfshi këngëtarin, kompozitorin, orkestrusin, autorin e tekstit, nënshkruan fillimisht një kontratë me Radio Televizioni Shqiptar që është producenti, një kontratë ku nëse kënga del fituese dhe përfaqëson vendin në Eurovision, kjo këngë, të gjitha të drejtat e këngës të këngëtarit, tekst shkruesit, orkestrusit dhe kompozitorit tashmë i kalojnë pra gjithë buketa e këngës për bërësit e saj, i kalojnë automatikisht Radio Televizionit Shqiptar. Kjo kontrat nënshkruhet nga gjithë pjesëmarrësit në festival. E njëjta gjë është bërë edhe në rastin e këngës fituese të Elhaj Dadanit, e cila është nënshkruar nga kompozitori, nga këngëtari, nga tekst shkruesi, ku nëse kënga fiton, të gjitha të drejtat e këngës i kalojnë Radio Televizionit Shqiptar. Me përgatitjet për të shkuar në Eurovision, bëhet një kontratë e dytë, tashmë mes autorëve dhe autorëve Radio Televizionit Shqiptar dhe Eurovisionit si producenti i festivalit evropian. Këtë lloj kontrate nuk kanë nënshkruar kompozitori, i cili pretendonte. Unë do të futem shumë në gjithçka kemi komunikuar ne me të, po midatë keni komunikuar me të, keni, do të thënë, pas festivalit komunikimi juaj me të ka qenë i rregullt, si ka funksionuar? Deri rreth datës, deri në fund majit ka qenë një komunikim i rregullt, sigurisht ka patur edhe debate, edhe normale debate sigurisht, por ne kemi qenë shumë në rregull me të. Problemi është ai nuk nënshkruante kontratën me Eurovisionin për kalimin e drejtave me pretendimin nga me absurde. Nuk e kam besuar kur dhe besoj asnjë nuk mund ta imagjinoj që mund të rriqet një kompozitor nga një kompeticion kaq i rëndësishme siç është Festivali Evropian i Këngës. Dhe kjo na ka vënë përpara një sprovë të re, sigurisht, si thonë, çdo e mirë ka çdo e keq që ka një të mirë, na ka vënë përpara detyrash ne si Radio Televizion që të saksojmë, të krijojmë një draft të ri rregullore dhe kontrate e cila të parashikojë çdo gjë. Sigurisht jemi përpara një të papriturve sepse ne kemi vite që nuk na ka ndodhur kjo, nuk ndodh dhe është abuzuar shumë me informimin, siç thatë ju, lidhur me komentet e shumta nga më të ndryshmet thjesht për efekt të mungesës së informimit. Pra, edhe kish dashësisht, ka një lloj xhelozie për festivalin e këngës në Radio Televizion, sepse asnjë nuk e konteston fjalën e vjen Elhajdën, madje në rrjetet sociale thonë që mirë sepse kënga ishte jo e pritshme. Tani nëse kënga ishte jo e pritshme, atëherë pse nuk mund të bëjmë një këngë tjetër më të mirë?
E para, e dyta, ne kemi një aset jashtëzakonshëm, që është këngëtarja për hizë vërtetës. Dhe duke patur parasysh të kontekst, i bie që ne të përfaqësohemi në Eurovision me një këngëtare cila pritshmëritë e saj ka shumë të larta. Thuhet në shumë komente që pse duhet shkoj ajo, jo një tjetër. Fjale vjen vendi dytë. Jo, ideja e vendit të dytë sipas ndoshta rregullores, ne nuk e njohim, ne jo, më mirë. Jo, rregulloria ka në mënyrë eksplicite vendin e parë sepse në asnjë rast nuk është marrë parasysh nga hartuesit e rregullores një incident i tillë. Nuk është marrë parasysh, nuk është parashikuar sepse është normale të mos parashikohet. Unë vetë, tashmë Eurovisioni ka kaluar edhe në një plan që unë nuk jam dakord që marrën pjesë në festival vetëm për efekt e Eurovisioni. Nuk është kjo. Festivali i këngës është dhe duhet tjetë festivali i këngës në radio televizion një tradit, një evenement më i madh i muzikës lezë shqiptare dhe nuk ka pse të konfundohet kjo me pjesëmarrësen në Eurovision. Unë vetë edhe nga ata që sot kritikojnë dhe bëjnë kritikun, më duhet ta them, ju kërkoj ndjesë që nuk mund të përmend emra, po kam tre prej disa nga këngëtarët më të njohur në Shqipëri, të cilët më kanë ardhur në zyrë përpara pranimit të këngëve në konkursin e parë të pranimit, duke më ofruar vetëm një kusht çmimin e parë, një gjë krejt absurde, ta mendosh. Po kjo ka pak rëndësi. Të kalojmë në temën për të cilën po flasim. Kompozitori nuk ka pranuar disa nga kushtet. Është absurde dhe unë për herë të parë dhe të fundit i them. Që komunikimi me kompozitorin, unë kam me vete disa nga, sepse dje për shembull në shtypin e ditës, ai ka deklaruar se që nga mbarimi i festivalit, nuk kam komunikuar me radio televizionin shqiptar. Por mendë që nga data 4 shkurt kam komunikuar unë personalisht, qoftë me adresë elektronike, me telefonatat, shumëta e tjera tjera. Janë një sër e-mailesh nga kryetari i delegacionit shqiptar në Eurosong, një osishtë dhe drejtori i marrëdhënieve me jashtë. Mirë po, problemi është që asnjëherë nuk u dakordsuar nga kompozitori me arsye nga më të ndryshmet. E para ai bënte disa kërkesa të çuditshme. Kërkonte që Radio Televizioni Shqiptar ti krijonte dhe ti dërgonte gjithë buxhetin për këngën, për videoklipin, për një sër gjëra të tjera, gjëja më absurde që mund të kërkojë një kompozitor i cili ka për detyrë vetëm të ndihmojë në karakteristikat që kërkon kënga për në Eurovision. Nga ana tjetër, pretendon që nuk kanë shkruar kontrat me radio televizionin shqiptar. E thot në shkresën të cilët, e cila në mënyrë të çuditshme i ka shkuar EBU-s dhe EBU-ja na ka njoftuar ne për tërheqjen e tij, është në pikën 2, thot, me gjithë se kam nënshkruar kontrat me Radio Televizionin Shqiptar, ne që në parim bie dakord për këngën të jetë përfaqësuese e Shqipërisë në Eurosong, detajet që kontrata parashet të dakordsohen nga të dyja palët nuk janë dakordsuar. Ndërkohë që kam nënshkruar kontratën në mirë besim, e theksoj këtë, që do me thëmë në mirë besim? Se tani vetëm në Shqipëri ka kontrata morale. Duhet konsideruar e pa vleshme për shkak të mungesës o përpjekve të rëtëshës për të dakurtësuar pjesën tjetër të detajve të përfaqësimit. Pra, pretendon që ka nënshkruar kontrata në mirë besim, ajo është një kontrat ligjore e firmosur nga unë si titullar institucionit dhe nga kompozitori, si që është vepruar me të gjitha. Të gjitha këto janë një tuf e madhe komunikimi me atë, gjersa në fund të muajit, ai kërkoj që përfaqësimi ti në komunikim të ishte me menagjerën dhe në adërgoj një adres të një menagjeri, i cili pas dy ditësh
kërkoj të mos komunikoni më me të, sepse ai nuk ishte më menaxheri i Aldo Shllakut. Më pas bëm disa tentativa të jashtëzakonshme me që po afrohej afat dhe nuk ishim dakordsuar për shumë gjëra. Kërkoj një tjetër menaxher, një me emrin Garina, e cila komunikonte në mënyrë të çuditshme. Në këto kushte u bë pothuajse e pamundur. Edhe qesharake. Bë shumë qesharake, them drejtën, po unë nuk dua ta ul nivelin e bisedës deri në këtë pikë. Ky komunikim u bë pothuajse i pamundur. I kërkova përmes menaxherës të dilte në telefon të bisedonim në mjete të ndryshme si Skype, telefon e tjerë. E kam marrë vetë personalisht, kam disa telefonata, edhe me nga një orë me të gjatë gjithë kësaj periudhe, pra që nga data 5 janar e 4 janar e mbrapa, por ishte e pamundur të dakordsohej. Theksoj që në janar, në mesin e janarit, në zyrën time kam thirrur një grup përfaqësueshin nga më të njohurit përfshirë redaksinë e muzikës tonë për të bërë për të krijuar një ide sa më të mirë rreth përfaqësimit të Shqipërisë në Eurovision. Sigurisht ka pasur sugjerime të ndryshme ku theksoj që një ndërto ishte duhet ndërhyrë në orkestrimin e këngës. Sigurisht ata ishin plotësisht dakord dhe ne ishim plotësisht dakord që vetë kompozitori, vetë Aldo Shllaku të riorkestronte këngën në përshtatje me parametrat e 3 minutës dhe tjerë, por ai të sugjerim nuk e mori fare për arsyesh, madje u ndje i fyer në thonjza për faktin që ne i sugjeronim një gjë të tillë. Megjithatë kjo ka ndodhur në shumë se një dekadë përfaqësimit të Shqipërisë. Kjo ka ndodhur, por në këtë rast ai nuk e pranoi një gjë të tillë dhe unë jam shumë i çuditur pse. Do me thënë, po të marrësh parasysh gjithë komunikimin që kemi pas unë, këngëtarja, kompozitori, udhëheqësi artistik, shefi delegacionit shqiptar në Song dhe plot njerëz tjerë që kanë lidhje me muzikën, pjesë e safit të radio televizionit shqiptar, gjerën nga data 20-25 janar, gjë ishte në rregull dhe unë përfundimisht, pasi ai ra dakord që kjo duhet të bëhet për Shqipërinë, kjo duhet të bëhet për vetë atë, për gjithë shka që ka lidhje me këngën, vendosa që brenda të gjitha rregullave që kanë vetë artistët, i tërgova dhe bugjetin që kanë dispozicion me cilin ai ra dakord, dhe i lash dorë të lirë që ai bashkë me këngëtarën të vendosin vendin ku do të bëhet kënga, detajet tjera teknike dhe gjithë shka vetëm për të mirën e punës. Se në fakt mbetet e rëndësishme që Shqipëria... Nuk arriti të komunikonte. Disa herë këngëtarja ka... është munduar të komunikoj me të, nuk arriti, do më thanë ishte e pa mundu të komunikoj. I ofrova të gjitha shpenzimet e radio-televizionit shqiptar që të vinte këtu apo në Itali ku ishte këngëtarja dhe që të dakordsoheshin me studion nga më të mirat, më prestigjioze në Europë, në mungesë të shkuarjes fjalë vjen nëse të këngëtarës. Ai nuk e pranoi gjë të tillë dhe përfundimisht ai u tërhoq nga përfaqësimi i vetë në Eurovision. Si që thash, të drejtat e këngës i ka Radio Televizioni Shqiptar. Ne me gjithë të drejtën ne mund të dërgonim edhe shu si që është këngën, por nuk është e përshtatshme sepse duhet shkurtuar. E dyta, prap EBU-ja duhet të bëjë një kontratë me autorët për kalimin e drejtave për disa kohë, sepse përveç këngës ata kanë edhe disa asete tjera të këngës si që janë videoklipi për transmetime tjera, sigurisht në si pas gjitha drejtave të autorit tjera, por ai nuk e pranoi edhe këtë dhe përfundimisht u gjendëm në një situatë tjilë.
Rregulloria e festivalit të këngës në radio televizion parashikon çmimi i parë, kënga e parë shkon në Eurovision. Nuk ka asnjë klauzul tjetër për shkuar çmimi i dytë, i tretë sepse duhet për të shëruar një herë mirë të gjithë këtë procedurë. Ka vetëm një rregullore kjo është shkon çmimi i parë. Dhe kjo është bërë pikërisht për këtë arsye, sepse asnjëherë nuk është kontestuar çmimi i parë që të mos shkojë për një arsye për dy në Eurovision. Kështu që prandaj nuk është parashikuar as çmimi i dytë as i tretë. Unë jam plotësisht dakord që në një logjikë normale duhet mund të ishte zgjedhur një këngë tjetër, mund të ishte shkuar çmimi i dytë, por do të kishte qenë rruga më e lehtë ndoshta për ju, por më e lehtë, por ju keni preferuar pjesën profesionale. Se donim rregulloren. Në kuadrin e faktit që ne kemi, siç e thash më parë, një aset të tillë, ku është fituese dhe kanë nënshkruar kontratë edhe me ne dhe me EU-n, sepse edhe këngëtari dhe autoritetet i kanë nënshkruar kontratë me EU-n, si mundet këtyre t'u aprovojmë atëherë një drejtë që janë 70% e pjesës së këngës për një njeri i cili tërhiqet. Kështu që në këtë kontest ne sigurisht stafi i Radio Televizion Shqiptar, unë personalisht vendosëm të dërgonim këngëtarin Hajda Dani dhe bashkë me autorin e tekstit që të t'i krijonim një këngë tjetër, u alam në dorë atyre. Dhe Hajda zgjodhi disa djemë nga Kosova, shumë talentuar. Disa cila zgjodhi disa djemë, unë e kam dëgjuar këngën, është në përfundim e sipër, është këngë e bukur, nuk dua të zgjatem në këtë histori, është e angazhuar totalisht ai dhe gjithë stafi për ta bërë këngën në parametrat që duhet, po me këtë rast më duhet të them për të gjithë ata skeptik, ata paragjykuas dhe gjerë dashakçinë që më mendojnë që do të shkonte vendi i dytë dhe të tjerë, unë jam surprizuar dhe emocionuar nga Bojken Lako, fituesi i vendit dytë të festivalit të këngës në radio televizion, i cili me dashamirësin e një prifti, po them, me kulturën dhe intelektin e një intelektualit të klasit të parë, me përkushtimin dhe patriotizmin e rilindasve, ka deklaruar dje në shtyp që unë jam fans i El Hajda Danit, duhet të shkoj El Hajda Dani se e meriton në festival dhe nuk kam asnjë lloj pretendimi për të shkuar në festival. Kjo më ka emocionuar për njeriu që ka brenda vetës ky njeri dhe kjo është përgjigja më e mirë për të gjithë ata që kërkojnë gjilpërën në kasht dhe thonë rregulloria është kjo dhe duhet të shkoj vendi dytë. Rregulloria është kjo dhe duhet të shkoj vendi tretë apo vendi shtatë. Ka vetëm një vërtet. Kjo është e vërtetë që thash dhe kaq. Po dhe për më tepër ju për qëndrimin tuaj jeni konsultuar edhe me përfaqësues të lartë të EBU-s, domethënë nuk që, është brenda çdo rregulli. Sigurisht më shpëtoi kjo gjë, sigurisht un jam pak emotiv për gjithë situatën, por dua të them që çdo hap i bën nga Radio Televizioni Shqiptar, që nga momenti i tërheqjes, lajmimin për të cilën na dërguan vetë EBU-ja, jemi konsultuar në çdo hap me EBU-n dhe nuk kemi shkelur asnjë rregull, asnjë ligj, sepse unë i pari dhe askush nuk ka drejtë të shkelë ligjet. Unë me këtë rast të sqaroj të gjithë fansat, të gjithë dashamirësit, të sqaroj të gjithë shqiptarët kudo që janë, i siguroj që Radio Televizioni Shqiptar do bëjë gjitha përpjekjet që Shqipëria të përfaqësohet me dinjitet në festivalin evropian dhe unë mendoj që El Hajda Dani është një këngëtare e cila siç ka treguar, siç ka bërë shumë fanca në Itali me vendin e parë në The Voice of Italy, njëtin gjë do të bëjë me përkushtim edhe në përfaqësimin e Shqipërisë në Austri. Është momenti ku duhet lëm mesinitetet, duhet lëm dashakeqësit, duhet lëm polemikat e kota dhe duhet të përkrahim vetëm këngën e El Hajda Danës në Eurovision. Është këngë që përfaqëson Shqipërinë.
Padyshim, dhe këtë vlen ta theksojmë që në Eurovision vërtet përfaqësohet Shqipëria, e organizon radiotelevizionin shqiptar me një buxhet të paracaktuar ku hidhet shumë para në fakt duhet thënë, pikërisht sepse është një imazh shumë i rëndësishëm për Shqipërinë ky profesion. Bledi vetëm një kontest, hidhen para modeste, po nuk janë pak për radiotelevizionin shqiptar. Krahasuar me Eurovisionin modeste janë, po për ne janë shumë ato. Po, ju theksoj që vërtet janë modeste edhe për radio televizionin shqiptar krahasuar me atë që Shqipëria merr përsipër të përfaqësohet në Eurovision. Mita të keni një presion, është faktori kohë, në datën 14 mars kënga duhet të jetë gati, jo vetëm e përfunduar me të gjithë përbërësit, por duhet të jetë përfunduar dhe videoklipi. Dhe a dilin ban, ta marrin për një qënë që jam, dhe a dalin ban. Absolutisht, me datën 15 mars, ne do të dorëzojmë në EBU, si pas gjitha parametrave teknik dhe profesional që kërkon EBU-ja, gjithë parametrave këngës në audio, në video, performancën dhe gjithë shka tjetër. Faleminderit shumë. Dashur drejtor. Ja më i dashur Sulo. Gjithë gojët e liga. Qen le të lehin. Po. Martin Lega do shkojnë në Eurovision. Kaq kisha. Se nuk do këndoj. Të këndov zemra ty, po unë nuk do këndoj. Ky është problemi. Kur them Martin Lega, them për gjithë komponentët e jo, Shqipëria. O Sulo kishte O Sulo, kompozitori thoshte që këngëtarja ka vetëm një detyrë, të këndoj, për shembull. Nuk ishte asë një detyrë tjetër. Problemi është që në gjithë të gjuruldi, nëse nuk do ishte këngëtarja, fjala vjen, si do këndohi kënga, kur s'ka zë? Mos më ka menduar muaj, më ka parë në mëngjes ka thënë të këndoj Gjasulua. Faleminderit shumë. Faleminderit zotë drejtor që ishit këtë mëngjes me ne. Publiku kishte vërtet nevojë që të dëgjonte një qëndrim situar zyrtar të televizionit, të radio televizionit shqiptar. Çka ndodhi? Pra, të dashur miq, në këtë bisedë të drejtë për drejtë me drejtorin e përgjithshëm të radio televizionit, zotin Martin Leka. Shqipëria do të përfaqësohet denjësisht nga Elajda Dani dhe nga të gjithë përbërësit e këngës në mënyrën më profesionale të mundshme në Vienë në muajin maj në kryeqytetin austriak, pra në Festivalin Europian të Këngës. Tu do të ndajemi së bashku duke falendëruar si çdo ditë tjetër që zgjidhni radio televizionin shqiptar dhe programin Mirë se vjen. Do të shihemi nesër në orën 7. Kalofshi një ditë bukur.